Shikues në rrore, përshëndes, unë jemi së bashku me lajmet kryesore. Gjykata e posaçme e shkallës së parë për korrupsionin dhe krimin organizuar ka vendosur të lënë në burgish presidentin Ilir Meta, duke i caktuar masat e sigurimit për tre persona të tjerë, Monika Kryemadhin, Emma Cokun dhe Piro Xhizon. Gjykata e posaçme e shkallës së parë për korrupsionin dhe krimin organizuar ka vendosur të lënë në burgish presidentin Ilir Meta, duke i caktuar masën e sigurisë për tre persona të tjerë, Monika Kryemadhin, Emma Cokun dhe Piro Xhizon. Ilir Meta i është vazhduar masa e sigurimit personal arrest në burg për akuzat e korrupsionit pasiv të funksionarëve të lartë dhe pastrimin e produkteve të veprave penale në tre raste, përfshirë dy raste në bashkëpunim dhe refuzim për deklaruar pasuritë. Monika Kryemadhi është caktuar masa e sigurimit detyrim për të paraqitur në policinë gjyqësore. Ajo dyshohet për kryerjen e veprave penale të ngjashme si Meta, duke përfshirë korrupsion pasiv dhe pastrimin e parave penale. Kryemadhi detyrohet të paraqitet çdo të hënë të parë të muajit në orën 12. Piro Xhizon është vendosur masa e arrestit në shtëpi me detyrim për të paraqitur në policinë gjyqësore. Me të njëjtin afat paraqitet si për Kryemadhin çdo të hënë të parë të muajit në orën 13:30. Emma Coku është caktuar gjithashtu masa detyrim për të paraqitur në policinë gjyqësore dhe duhet të paraqitet çdo të hënë të parë në muajit në orën 13. Ky vendim mund të ankohet në gjykatën e posaçme të apelit për korrupsion e krimin organizuar brenda 5 ditëve nga dita e njoftimit. Kryeministria e Italisë Giorgia Meloni deklaron se marrëveshja me Shqipërinë për emigrantët është e pacënueshme dhe do të funksionojë. Për këtë kryeministria italiane Giorgia Meloni është mos e bindur. E kisha marrë parasysh se do të dilnin pengesa, por ato do të kapërcehen. Protokolli Itali-Shqipëri do të funksionojë, por këtë kryeministra italiane Giorgia Meloni është mos e bindur. Nuk do të lejohet të rrëzohet një zgjidhje të cilën ne kemi identifikuar në përputhje të plotë me ligjin italian dhe europian, vetëm sepse ka një pjesë të politikës që nuk është dakord. U shprehu duke shtuar: "Jam e vendosur të ecim përpara sepse është një angazhim që e kam përpara italianëve." Qeveria italiane miratoi të hënë një ligj të ri që synon të tejkalojë pengesat juridike për zbatimin e marrëveshjes së debatueshme me Shqipërinë për emigrantët. Sipas dekretit të ri, që ka hyrë menjëherë në që e Roma zyrtare, shkurtoi listën e vendeve që i konsideron të sigurta. Emigrantët që nuk do të fitojnë statusin azilantit nuk do të deportohen drejt vendeve të pasigurta. Numri i vendeve që Italia i konsideron të sigurta është zvogëluar tashmë në 19 nga 22 që ishin më parë. Nga lista janë përjashtuar Kameruni, Kolumbia dhe Nigeria. Vendimi u mor pasi gjykata në Rom rrëzoi masën e ndalimit për 12 emigrantët e parë, të dërguar në qendrën e pritjes së emigrantëve në Shqipëri. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen ka zhvilluar një takim me presidentin Bajram Bega, i cili është shprehur se pati një diskutim të hapur rreth pikpamjeve mbi integrimin e Shqipërisë dhe rajonit në Bashkimin Evropian. Presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen zhvilloi një takim me presidentin Bajram Begaj, i lumtur të takohem me presidentën Ursula von der Leyen e të shkëmbejmë një diskutim të hapur pikpamjet mbi integrimin e Shqipërisë dhe rajonit në BE. Mirënjohje presidente von der Leyen për përkushtimin tuaj personal për përshpejtimin e procesit të hapjes së të gjithë kapitëve për Shqipërinë deri në fund të vitit 2025. Do të bëjmë gjithçka që t'i përgjigjemi aspiratës së shqiptarëve për antarësimin e plot në BE, shkruan Begaj. Financim dhe avancim për Shqipërinë në proces integrues, këto ishin mesazhet që presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen dha në Tiranë. Javën e ardhshme, Komisioni do të nxjerrë raportin për situatën e zgjerimit. Pra do të bëtë një shpjegimi çdo vendi kandidat e cila është situata në ato vende dhe do të shikoni që rezultati për Shqipërinë janë të shkëlqyra, deklaroi von der Leyen. Por a ka një datë si kur Shqipëria mund të jetë antare me të drejtat e plota në BE, do të ketë nevojë për më shumë punë, kështu që prandaj është e arsyeshme që të mos kemi një datë të saktë, tha von der Leyen. Numri 2 i policisë së shtetit në kohën e qeverisë Berisha është paraqitur sot në prokurorinë e posaçme për të marrë në pyetje nga agjentët e BKS për të dhënë sqarime për veprimet e uniformave blua të 21 janar. Spak vio marrë në pyetje të ish drejtuesit të lartë të policisë së shtetit në kohën e protestës së 21 janar 2011 ku para kryeministrisë u vran 4 protestues. Numri 2 i policisë së shtetit në kohën e qeverisë Berisha është paraqitur ditën e sotme në prokurorinë e posaçme për të marrë në pyetje nga agjentët e BKH-s për të dhënë sqarime për veprimet e uniformave blu atë 21 janar. Një ditë më parë në spak u thirr ish drejtori i përgjithshëm i policisë, Hysni Burgaj. Policia e shtetit në atë kohë akuzohet për skandalin e mosbatimit të vendimit të grupit hetimor të çështjes 21 janari për të arrestuar grupin e zjarrit. Çështjen e vonesës 18 ditën e zbatimit të urdhrave të prokurorisë ka qenë një prej akteve më të rënda, për të cilën Gjykata Evropiane e Drejtave të Njeriut i ka kushtuar një vëmendje të veçantë, tekse citon në vendim deklaratën e Berishës kundër zbatimit të këtij urdhri. Këshilli i ministrave ka miratuar rregulloren për kushtet dhe kriteret e ushtrimit të veprimtarisë të stacionit të plazhit i publikuar në fletoren zyrtare. Kjo rregullore përcakton kushtet dhe kriteret e ushtrimit të veprimtarisë të stacioneve të plazhit në të gjithë zonat bregdetare.
Këshilli i ministrave ka miratuar rregulloren për kushtet dhe kriteret e ushtrimit të veprimtarisë së stacionit të plazhit, i publikuar në fletoren zyrtare. Kjo rregullore përcakton kushtet dhe kriteret e ushtrimit të veprimtarisë së stacioneve të plazhit në të gjitha zonat bregjetare, si dhe në bregun e liçeneve të Lumeve, të cilat janë identifikuar si zona të përshtatshme për plazhe, me qëllim ofrimin e kushteve të përshtatshme e të standardeve cilësore për pushuesit. Në rregullore është përcaktuar përdorimi i hapësirave publike, hapësirat e plazheve të lejuara të cilat nuk janë dhënë në përdorim për ushtrimin e veprimtarisë së stacionit të plazhit, janë për përdorim publik dhe administratohen, menaxhohen e mirëmbahen nga njësitë e qeverisjes vendore. Ndërkaq, ndarja sipërfaqes së plazhit të lejuar si plazh privat publik do të kryhet sipas gjatësisë në vijën lineare të hartës, duke ruajtur raportin 3000 metra hapësirë publike për çdo 1000 metra vij plazhi. Njësitë lokale do të përgatisin hartat që tregojnë hapësirat për stacionet, plazhet publike dhe zonat për notim. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Memlik Resniqi, ka kërkuar që komunikimi me shefes së grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje Mimoza Kusari Lila dhe kryeterroristit Miler Radojçi stetohet nga organet drejtësisë. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Memlik Resniqi, ka kërkuar që komunikimi me shefes së grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje Mimoza Kusari Lila dhe kryeterroristit Miler Radojçi stetohet nga organet drejtësisë. Me qenë vlerësimin e tij biseda telefonike janë një skandal për cilin duhet të ketë një trajtim më të thellë, sepse po flasim në mënyrë të veçantë për kohën kur Miler Radojçi ka qenë në listën e zezë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por edhe të Mbretërisë së Bashkuar. Krejt kjo ka ndodhur në më pak se një vjet, në kohën kur ky terrorist dhe kriminal e ka organizuar dhe ka udhëhequr sulmin terrorist ndaj Kosovës në Banjs, ka thënë Resniqi, i pyetur për një koalicion të mundshëm për formimin e qeverisë pas zgjedhjeve të 9 shkurtit në mes PDK-s dhe LVV-s. Krasniqi ka vlerësuar se ndasitë mes tyre partive janë të mëdha. E kam të pamundur me parë rrugën që na bën bashkë me vetëvendosjen. Kjo është përgjigjja ime, si mund të bëhemi bashkë si dy parti të cilat kanë qenë aq shumë dallime edhe për të kaluarën, mirëpo sidomos për të ardhmen që ideologjikisht qëndrojnë komplet ndryshe për njëra tjetrës në tema të rëndësishme. Duke përfshirë këtu dhe ekonominë, ka shtuar ai, duke folur për situatën në veri të Kosovës, Krasniqi ka potencuar se qeveria aktuale e Kosovës po e përdor këtë pjesë të territorit të banuar me shumicë serbe mbuluar dështimet në fushat e tjera. Presidenti i Komisionit Evropian Ursula von der Leyen ndodhet për një vizitë në Rajon, ajo fillimisht ndaloi në Tiranë ndalesën e parë të turneut të saj në shtetet e Ballkanit Perëndimor. Presidenti i Komisionit Evropian Ursula von der Leyen ka bërë ditur që do të bëjë një vizitë në Rajon. Ajo qëndroi ditën e dieshme në Tiranë ndalesën e parë të turneut të saj në shtetet e Ballkanit Perëndimor. Sipas paralajmërimeve nga KEA, gjatë vizitës në Rajon, von der Leyen do të përqendrohet më së shumti në ndihmën që Bashkimi Evropian po i jep vendeve të rajonit për përshpejtimin e reformave dhe përgatitjeve për përparim më të shpejtë në procesin e integrimit evropian. Ndërsa në kuadër të këtij njoftimi është bërë me dije të shtunën në 26 tetorit, Presidenti i Komisionit Evropian Ursula von der Leyen pritet të qëndrojë për vizitën në Kosovë, derisa vizita ishte konfirmuar ditë më parë, KEA tashmë ka bërë ditur agjendën. Prezidenti i Komisionit Evropian pritet të mbajë takime të ndara me presidentin Jos Osmani dhe kryeministrin Albin Kurti. Mirëpo të gjendur te kjo vizita, mundet që Ursula von der Leyen të sjellë ndonjë lajm për heshtjen e masave ndaj Kosovës apo të vazhdojë më tej me shtimin e tyre siç ka paralajmëruar një zëdhënës e BE-s. Por në lidhje me këtë temë, në një prononcim ka folur edhe deputeti nga Radio Televizia Vetëvendosje Agon Batusha. Gjatë vizitës së tij në Izrael, sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken theksoi se është koha për t'i dhënë fund luftës në rripjen e Gazës, duke kërkuar nga shteti hebre të bëjë më shumë për të lejuar mbërritjen e ndihmave humanitare. Gjatë vizitës së tij në Izrael, sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken theksoi se është koha për t'i dhënë fund luftës në rripjen e Gazës, duke kërkuar nga shteti hebre të bëjë më shumë për të lejuar mbërritjen e ndihmave humanitare. Blinken gjithashtu zhvilloi bisedën në Arabinë Saudite të mërkurën për situatën e sigurisë në rajon. Forcat e mbrojtjes Izraelit kanë konfirmuar vrasjen e pasardhit supozuar të liderit të Hezbollahut, Hasan Nasrallah. Safi Edin, i cili ishte kryetari i Këshillit Ekzekutiv të Hezbollahut dhe kushërir Nasrallah, u vra në një bombardim të synuar muajin e kaluar në Beirut. Sipas mediave izraelite, ai ishte viktimë e një sulmi error izraelit në Danie, një periferi jugore e Beirutit, rreth 3 javë më parë. Për momentin nuk ka pasur komente nga Hezbollah lidhur me këtë ngjarje. Megjithatë, të martën lëvizja libaneze pro-iraniane mori përgjegjësinë për sulmin e së shtunës në rezidencën e kryeministrit izraelit Benjamin Netanyahu në Cezare. Gjatë një konference në Rom, sekretari i mbrojtjes i SHBA-s Lloyd Austin tha të mërkurën se ka prova të pranisë së ushtarëve koreano-verior në Rusi. Në një konfirmim të parë publik nga Shtetet e Bashkuara, sekretari i mbrojtjes Lloyd Austin tha të mërkurën se ka prova të pranisë së ushtarëve koreano-verior në Rusi. Austin gjatë një konference në Rom theksoi se ka prova të pranisë së trupave të DPRK-s në Rusi. Çfarë saktësisht po bëjnë ata, kjo mbetet për tu parë. Këto janë gjëra që ne duhet i zgjidhim.
Komentet e Austin vijnë si një konfirmim i parë publik nga Washingtoni, pas deklaratave të mëparshme nga Ukraina dhe Korea e Jugut. Kreu i inteligjencës ushtarake ukrainase, Budanov, kishte njoftuar se njësitë e para të Koreas së Veriut të mbërrinin në rajonin Kursk të Rusisë. Ato do të supozohet se do të ndihmojnë Rusinë në përballjen me inkursionin e Ukrainës. Budanov kishte shtuar se grupi i parë do të përbëhet nga 2600 ushtarë, ndërsa gjithsej rreth 11000 ushtarë koreano-verior janë pritur të jenë në Rusi, të cilët do të jenë gati për të luftuar në Ukrainë deri më 1 nëntor. Vendimi i sekretarit përgjithshëm të Organizatës së Kombeve të Bashkuara Antonio Guterres për të marrë pjesë në samitin e BRIS në organizuar nga Vladimir Putin ka ngjallur reagime të ashpra nga Ukraina dhe aleatët e saj. Vendimi i sekretarit të përgjithshëm të Organizatës së Kombeve të Bashkuara Antonio Guterres për të marrë pjesë në një samit organizuar nga Vladimir Putin ka ngjallur reagime të ashpra nga Ukraina dhe aleatët e saj. Guterres mbërriti në Kazan të Rusisë për të marrë pjesë në samitin e BRIS që përfshin Brazilin, Rusin, Indin, Kinën dhe Afrikën e Jugut, si dhe vendet e reja antare, Egjiptin, Iranin dhe Emiratet e Bashkuara Arabe. Kritika ndaj këtij vendimi ka ardhur veçanërisht për shkak të kontekstit të konfliktit të vazhdueshëm pas pushtimit të Ukrainës nga Rusia. Në shkallë të gjerë në vitin 2022, Ministria Punëve të Jashtme e Ukrainës shprehu shqetësimin se është një zgjidhje e gabuar që nuk çon përpara kauzën e paqes dhe vetëm dëmton reputacionin e OKB-s. Ai rikujtoi se Guterres kishte refuzuar të merrte pjesë në një samit paqe në Zvicër, ku Ukraina kishte bërë thirrje për praninë e tij në fillim të këtij viti. Përveç Ukrainës, ministri i Jashtëm i Lituanisë e quajti pjesëmarrjen e Guterres të papranueshme, duke theksuar shqetësim për mënyrën se si kjo mund të interpretohet në kontekstin e mbështetjes për agresionin rus. Duele spektakolare nga Liga e Kampionëve, kompetisioni europian i futbollit të klubeve, por edhe nisjen e sezonit të ri të shumë pritur do të sjellë kjo mesjavë e jashtëzakonshme në Tring Sport. Gjigantët e futbollit në aksion dhe fillimet e reja këtë mesjavë në Tring Sport. Duele spektakolare nga Liga e Kampionëve, kompetisioni europian par excellence i futbollit të klubeve, por edhe nisjen e sezonit të ri të shumë pritur të NBA do të sjellë kjo mesjavë e jashtëzakonshme në Tring Sport. 18 ndeshje, në vetëm 2 mbrëmje Champions, por që nuk janë thjesht ndeshje futbolli. Një maraton sportive elektrizuese që gulmon me 2 super ndeshjet e së martës dhe së mërkurës. Real Madrid, Borussia Dortmund, që shumë kujt i kujton finalen e madhe të vetëm 4 muajve më parë. Apo Barcelona, Bayern Munich, ndeshja që saher luet, apasionon, entuziasmon dhe frymzon. Mbrëmje plot adrenalin në Tring Sport, me një mori për plasjesh të mëdhenjsh, që do të zbresin në fush një para dyesh dhe do të mbërthejmë para ekranit të vjetra milion shikues. 36 skuadrat më të mira në Evropë duroj spektaklin në logon Champions, që ma gjep stifozët e sport dashtit, por jo vetëm, për bashk para ekranit të Tring Sport të mëdhenje të vegjit. Por kjo mesjavë kalon nga magjia në magji, pasi në tapet, nga nata e sëmërkurës, zbresin ata të madhërishmit e NBA për një tjetër sezon që premton të jetë breslënës. Duhet nisur me ndeshjet e para të skuadrave si Lakers apo Boston Celtics, deri tek NBA 360 të premten, ku mund të shijohet i plot në 360 gradë spektakli NBA. Disa ndeshje njerë është ku do të shihni gjithçka, përballje favoritësh, debutues, yjet e së ardhmes dhe më të mirët. Nga toka e ëndrave vjen madhështia NBA, drejt për drejt dhe ekskluzivisht në Tring Sport. Sporti në nivelin e vet superior, në platformën sportive më të madhe në vend. Tring Sport, shtëpia e kampionëve. Dhe me kaq po mbyllim të nderuar teleshikues, bashkimi sërish në edicionin e radhës.